Një nga suret kryesore që kanë përmbledh bazat e një shoqërie është surja El-Hujurat. Hujurat është sura e shoqënisë. Ndash me pa qysh është shoqënia, qyre është Hujurat. Ajo fillon me referencë. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Po, referenca është shpallja. Ka thonë Allah dhe ka thonë pejgamberi. Pas referencës që duhet t'jemi të unifikuar në referencë. Shumica dërmuese e Jesus Hujurat është raporte mes nesh. Raporte mes nesh. Apo in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nëse vjen dikush me një lajm, verifikoni lajmet. Mos beso për vllahun tënd çka thot dikush tjetër. Ka dal, nuk ka që ashtu, të verifikoje. Ndoshta ka keq kuptim, ndoshta ka dosh më të ndryshe. Sot njerëz janë gatë për po e diunë, më ti ky pa kallzon sheqi, po devion ama që tash e ka vërtetuar. Pika vëlla, a ke fol me to, a ke taku? Udhëzime praktike që është mirë mbat uniteti. Jo që është ndërtohet, po që është mirë mbat nëse s'ka tallje, mirë mbat nëse nuk ka fjalë masfine. Nuk ka fyrje. Wala tanabazu bil alqab. Mos e gjuni njëtin me tituj, në nçmus, e ofendues e fyes. Mos bani kështu ato. Pastaj çka ai të viuse. Ijtanibu kathira min adhann, inna ba'da dhanni ithm. Runu nga paragjykimet, runu nga vezveset, nga se shpesh i pishin mëkat. Wala tajassasu. Mos i ndjekni metat e njëri tjetrit. Çka përzishtin punët e njerit. Wala yabta ba'dukum ba'da, mos e përgojeni një tjetrin. Shikoj çfarë udhëzime për mirëmbajtjen e unitetit. Edhe pastaj në fund ka paku i tërësoj. Inna akramakum indallahi atqakum. Që gara mes njerëzve të bëhet mbi bazë të devotshmërisë, fisikrimit të shifit, adhurimit, kontributit, bamirësisë, që kjo është përcaktuar si vlerësimit të njeriut. Po jo tjerat, që shto mirë mbat udhëzimi, që shto mirë mbat uniteti.